Bilanc lufte mund të cilësohen pasojat e aksidentit tragjik të ndodhur mëngjesin e kësaj të premte në autostradën Leva-Vlorë pranë vendit të njohur si Kriporja. Si pasojë përplasjes së dy mjeteve, njëri prej tyre ku udhtonin 4 persona të së njëjtës familje ka dalë nga rruga, duke pësuar dëme të tilla që nuk mund të identifikonin as markën e mjetit. Përpasoi 4 persona, 2 të rritur dhe 2 minoren, antar të së njëjtës familje, kanë ndëruar jetë. Ndërsa tek mjeti tjetër i përfshirë në aksident, janë plagosur 3 persona të tjerë, një prej të cilëve në gjendje të rëndë. Mjeti ku ndodheshin viktimat ishte me targa greke tip Toyota, ndërsa mjeti tjetër tip Audi. Një automjeti tipit Audi me shpejtësi të lartë drejtuar nga Levani në drejtim të Vlorës ka përplasur fillimisht automjetin tip Toyota. Ky i fundit është ka dalë nga rruga duke qelluar një prej shtyllave të tensionit të lartë dhe mandej ka përfunduar në kanal. Të njëjtin fat ka pasur edhe Audi, i cili po ashtu ka dalë nga rruga, ndërkohë që për fat të keq automjeti tip Toyota për shkak edhe të disa konfrontimeve gjatë aksidentit le temi ka pësuar dëmtime të rënda dhe përpasoi 4 persona të cilët udhëtonin në tëmës, tyre 2 të rritur edhe 2 fëmijë kanë ndëruar jetën. Familja e shuar në këtë aksident, sipas policisë, ishin nga Patosi dhe jetonin dhe punonin në Greqi. Sa kaq segmenti autostradës Leva-Vlorë është bërë shpeshherë skenë aksidenteve automobilistike, ku në të gjitha rastet shkaktar kryesor ka qenë shpejtësia tej normave të lejuara. Endon se aksidentet nuk kanë munguar. Patrullat e policisë në këto ditë vere, që ka edhe shtim të trafikut, kanë munguar, si me prezencë, ashtu dhe me matje të shpejtësisë.